Çmimi i vezëve është rritur në mënyrë të shpejtë dhe vazhdon të rritet. 30 kokra vezë tashmë shiten në 400 denar. Qytetarët që anketuam në Tetov thonë se çmimet janë shumë të larta, ndërsa çmimi i një kutije me vezë ka tejkaluar dhe çmimin e një pule të gatshme të pjekur që shkon deri në 350 denar në qytetin e Tetovës. Qytetarët presin që qeveria të merr masa, ndërsa thonë se kanë tejkaluar edhe çmimet e Bashkimit Evropian. Po si që shumë? 40 miliardë, një tabull vue. Shumë është për tepër. Po duhet me marë masa. Duhet me marë. Katastrofë, si nuk është shumë. Se ato ndoshta e kanë se kanë hip ato materialet, po nuk është vërtet. Kjo brenda ditëve u bë kjo fesë e madhe. Ne nuk bë një qytetar një protest për qeverisë, më duket se s'ka veç fjalë boshe. Unë jam habit kur i kom pa 390 denar, 400 denar bile jam që ati, që një ka një private. Jam pak që tepër, si krejt tjerat. Por nga Ministria e Ekonomisë thonë se ata janë duke monitoruar çmimet në treg dhe inspektoriati është në teren për të mbrojtur interesat e konsumatorëve. Ne vazhdimisht i monitorojmë çmimet përmes inspektoratit të tregut dhe reagojmë në mënyrë aktive kur është e nevojshme. Duhet theksuar se çmimi i vezëve varet kryesisht nga produktet e tregut global të aksioneve, siç është soja që përdoret për prodhimin e ushqimit për pula, gjë që e bën çmimin të jetë i varur nga luhatjet në treg. Megjithatë, institucionet mbeten të përkushtuara për të kontrolluar dhe monitoruar çmimet dhe për të mbrojtur interesat e konsumatorëve, thonë nga Ministria e Ekonomisë. Çmimet në treg të vezëve kanë qenë nga 200 denar deri në 300, ndërsa vetëm për 3 ditë çmimi i vezëve u rrit në 350 deri në 400 denar, që do të thotë se një vezë arrin rreth 13.3 denar për kokër. Në ndërkohë, derisa të ketë ulje të çmimit, qytetarët do të detyrohen që vezët i konsiderojnë si ushqim luksi.